Mirëmëngjes, zënja Dervishi. Mirëmëngjes. Shirdi Valentina vjen sërish në skenë, por kësaj herë, ndoshta në këtë periudhën pas pandemike, që ende nuk ka kaluar pandemia, por jemi rikthyer disi teatrit. Si e përjetoni këtë rivënje në skenë të Shirdi Valentinës? Ju ka marrë malli për këtë shpajqe? Mendoj që është një shpajqe, e për të cilën na merr malli që në momentin që e mbarojmë zëvendin. Është një ndjesi shumë e bukur që Shirdi Valentina vjen në fakt për të katërt vit, rikthehet në repertor në skena të ndryshme të teatrit, duke filluar që nga skena e teatrit të Kombëtar. Sot për herë të parë fillon në teatrin kombëtar eksperimental, kështu që ishte në rregull. Ishte në rregull. Se jemi mësuar që kemi parë teatri kombëtar dhe prandaj. Grafika ishte në rregull. Po, është era e parë, është një ndjesi shumë e bukur sepse në një farë mënyrë kemi bërë një rrugtim që nga teatri Aleksandër Mojsiu në teatrin Anton Zaku Çajipi në Kosh, në teatrin Elbasanit, të rikthehemi në Tiranë vazhdimisht. Dhe këtë herë jemi në teatrin kombëtar eksperimental, për hir të vërtetës, vetëm një korrigjim duhet bëjmë, duke qenë që biletat po shiten me shumë shpejtësi dhe dita e sotme dhe nesër kanë mbaruar, ne kemi vendosur ta shtymë edhe në datën 1 nëntor, pra edhe ditën e hënë. Unë nuk e di, si që ta djali që ka shumë njerëz të cilët në fakt e kanë parë Shirlin, shfaqja është dhënë mbi 35 herë. Por me sa duket, ka njerëz që i rikthehen për të disatën herë, ashtu si shka dhe kjo më pëlqen shumë ta nënvizoj, një brez të ri, i cili i është afruar teatrit vitet e fundit dhe nuk ka pasur rastin që të shikoj Olta Dakun dhe Shirdi Valentinën në skenë. Kështu që them që është gjithmonë shumë bukur edhe për ne është gjithmonë emocion njësoj si në premier, duke qenë që është një përgjegjësi e dyfisht për ata që vinë për herë të parë dhe për ata që në fakt e kanë parë edhe do donin që të mos i zhgënjenin, po të vazhdoj të ri në atë nivel që Olta Daku për cilë në skenë. Unë kam një pyetje për Shirlin, okej, po kam një pyetje që kam dashur të ta bëj gjithmonë, se kur u vu ferma e Kafshëve, unë dhe Loneta kemi qenë vërdall në Shqipëri me një emision veror me udhëtarët, dhe nuk e kemi parë dot. A do ta rikthesh fermën e Kafshëve? Dhe a do ketë në moment që unë dhe Loneta ta shohim? Faleminderit shumë që e përmendët, është vërtet një shfaqje që ju ftoj me shumë dëshirë të vini ta shikoni. Shfaqja do të rikthehet, por duke pasur një kalendar të ngjeshur teatri kombëtar, disa shfaqje të cilat për shkak të pandemisë që e that, nuk arritën të dilnin në atë periudhë që ishin planifikuar. Ne po presim që në bazë të kalendarit të mbarojnë shfaqjet që janë ndërkohë duke u shfaqur dhe menjëherë do të rikthehemi me fermën e Kafshëve dhe besoj që do të jeni si gazetar ndër të parë që do ta merrni vesh të rikthim. Le të mbetemi tek Shirli, me qënë se e kemi pothuaj se duke u bën në skenë. Do doja që të flisnim pak më shumë për Shirlin si personazh, fton një grup të caktuar audiencë Shirli në sallë, apo të gjithë e shohin një lloj me të njëjtin entuziazëm. Pasi ndoshta mund të ketë njerëz që gjejnë veten edhe shumë pikpyetje që mund të kenë te vetja, Shirli ua gërvish pak, le të themi. Unë është shumë interesant fakti që pjesa luhet e gjitha nga një grua, në këtë rast Shirdi Valentina, është një 22 vjeçare, e cila vjen, unë tashmë nuk di ta ndaj Oltën nga Shirdi, aq shumë Olta është mishëruar në këtë rol, dhe ajo që është shumë interesante, është që vërtet është historia një gruaje të zakonshme që bën këtë udhëtimin e jashtëzakonshëm, por në fakt është një histori që i flet shumë dhe burrave. Është një histori dhe ngjarje që flet për marrëdhënien burr-grua. Është një histori që na prek të gjithëve në etapat të ndryshme të jetës, në atë monotoninë që shpeshherë i humbet nga e përditshmja, humbet nga gjërat që bëjmë njësoj çdo ditë, nga vitet që kalojnë dhe ti nuk e ke atë entuziazmin e fillimit,
dhe më pas kupton që në fakt mbaron shumë shpejt gjithçka dhe është ajo dëshira për ta jetuar edhe për të rënë në dashuri me jetën. Dhe në këtë kontekst dua të them që të bish në dashuri me jetën është një ftesë edhe një po themi tërheqje që i bëhet të gjithë brezave. Nuk besoj që dikush do ishte indiferent ndaj kësaj tërheqjeve vëmendje, do thoja. Dhe kjo them e bën atë që të ketë kaq shumë ndjekje në edhe që të pritet nga gjithë sepse të gjithë gjejnë diçka. Nga ana tjetër, sa herë që e shikojmë tekstin dhe e punojmë, shikojmë se sa shumë aktual është dhe sa shumë i flet shoqërisë sotme. Dhe sidomos shoqërisë shqiptare që duhet të thënë ka një raport akoma të konservator, të mbyllur, të ndrydhur ndaj marrëdhënieve të gruas në shtëpi, të rolit të saj, të funksionit të saj dhe duke u kthyer jo më në një qenie të rëndësishme me të drejta të barabarta dhe me ndjesi të shumë ngjyrshme, por kthehet padashi në një objekt këtë herë jo fizik, por në një objekt i cili makinerik do ta quaja. Pra kthehet në një shërbëtore e cila duhet të laj, të pastroj, të gatuaj, pra në një në atë gjendjen robotike të një personi që resh të qëni dhe së pari dhe së ndjeri si një figurë që njerëzore, por që kthehet papritur në këtë makineri. Dhe kjo është një gjë që duhet luftuar dhe sigurisht të vjen me mjaft humor, me shumë ironi dhe them që njerëzit aq sa shumë qeshin gjatë shfaqjes, mendoj që kanë shumë për të reflektuar dhe duke shpresuar shumë dhe për të ndryshuar. Zonja Dervishi, si desha t'ju pyesja një çik më në brëndësi, si e keni këtë Driada? Zonja. Okej. Okej, Driada, po. Si e keni ju këtë procesin e të vënit një shfaqje në skenë? A ndërhyni te teksti që ju sjell skenaristi apo përkthyesi apo i qëndroni besnik tekstit? Ase për shumbull të videot që kam parë në Instagram për fermën e kafshve, nuk ishin ato këngët që ka Orwelli te libri, po ishin ca këngë të realizmit socialist të përshtatura me frymën e veprës. Si e keni këtë procesin e ndërhyrjes dhe qëndrimit besnik të tekstit që ju vjen? Mendoj që figura e regjizorit, e cila po bëjmë një kështu të shkurtë, shpejt, ka mbi, po themi, një shekull e gjysëm, ose më shumë, përmes i debati shumë të madhë nëse duhet ishte regjizori një përçues i denjë fjalë për fjalë i tekstit të autorit, dhe debatit që teksti i autorit mbaron punë me tekstin në momentin që ai vë pikën e fundit, në fashin e fundit të këtij teksti dhe më pas teksti kalon i gjithë i regjizorit, unë mendoj që në të gjitha shfaqjet e mia jam përpjekur që të bëj të dytën, pra të sjell interpretimin regjizorial të tekstit dramatik që kam zgjedhur për të punuar. Duke i bërë një qasje, po themi personale, po jo aq shumë, do të thoja një qasje cila mendon regjizori ose regjizorët në rastin konkret, në kohë konkrete, ti flasë shoqërisë epokës në cilët jetohet. Në këtë rast, mendoj që ka një regjia moderne, por ende e gjitha pikërisht nda një teatri regjizorial, ku është regjizori mbreti i cili vendos në cilin kuadër, qëfar të mbaj nga teksti, qëfar jo, duke në bazë të idesë që a i ka, konceptit regjizorial që a i ka. Përsa i përket Shili Valentinës, është një tekst i shkruar nga Willie Russell, një tekst i cili ka marrë mjaft vlerësime, dhe po themi që ka qëndruar në repertor, ne kënaqemi që po e mbajmë në repertor për 4 vite, ndërkohë që në Angli është gati prej 40 vitesh në repertor tashmë. Dhe sigurisht që për ta sjellë që të flas shqip, shumë gjëra nga mentaliteti anglez janë ndryshuar për të përshtatur me mentalitetin shqiptar. Kjo është që në momentin e parë që ne vendosim për pjesën. Nga ana tjetër, duke pasur në këtë rast, me që po flasim për shfaqjen që kemi sonte, Olta Daku është një aktore që saq është
mjaft strikte dhe rigoroze ndaj tekstit që ofrohet për të punuar, është sigurisht gjatë provave dalin gjëra shumë të bukura, një fjali, një fjal, një situatë e shkurtër dhe e vogël, dhe teksti sigurisht i ka pësuar ndryshime, dhe është shumë e bukur që në fund, në fakt, të balafaqohet një ditë teksti original i parfare me tekstin që ka ardhur sot Shirley, që vjen sot mbas gjithë këtyre. Pa, nuk është tërsisht njerëzore kjo, sepse edhe si njerëz që e lexojmë një tekst, secili prej nesh ka interpretimin e tij, dhe kur vjen edhe një hallk tjetër për ta vënë në skenë, shtohet pak ky interpretimi, dhe duke e sjell edhe në kontekst pastaj, edhe në kohën që jetojmë, po edhe në vendin që jetojmë. Pikërisht, regjizori sjell këtë interpretim të tekstit sipas mënyrës dhe idesë që ai ka për këtë tekst. Dhe këtu besoj që këtu janë dhe ndryshimet dhe të ferma që ndoshta keni parë, është pikërisht është një ritrajtim, një konceptim ku është marrë ruajtur struktura bazë e fermës së kafshëve, është ruajtur ngjarja, po themi dhe disa për personazheve, sepse unë kam ndërhyrë në tekst, janë shtuar dhe personazhe, siç janë shtuar edhe le të themi disa situata të reja të cilat përkojnë me historinë e vendit tonë. Kjo është dhe arsyeja, pra që gjithsesi mund të them interpretim që regjizori i bën tekstit sipas konceptit të tij. Shirley Valentina është mënyra më e mirë për t'i përcjell një mesazh publikut shqiptar, sepse ne e përqafojmë shumë këtë përcjelljen e mesazhit përmes qeshurave, pavarësisht se aty brenda ka edhe shumë ironi që ndoshta shpeshherë na bën të reflektojmë. E di, dikush thot, tani të më falin, se është çik herët, më rëndim që gjithë në prova, nuk më vjen emri, po që është një pjesë që më pëlqen shumë, që nëse teatri do t'jep të mesaje, do të kthej në një foltore, si ato, po themi të besimeve, ose të një katedër leksionesh. Teatri dhe skena e teatrit, dhe besoj që gjithë bijem dakord, dhe unë dua shumë që t'jetë kështu, është që teatri duhet provokoj. Çdo shfaqje të mira kanë një armë shumë të fuqishme, të provokojnë dhe të shkrydhin trurin njerëzor, aq sa të lëvizin edhe shpirtin njerëzor. Dhe besoj që ky është misioni më i madh, nëse arrihet kjo me një shfaqje që njerëzit të provokohen, të emocionohen, të tronditen, të trishtohen, edhe sigurisht të qeshin edhe të qajnë, mendoj që kjo është ajo që çdo shfaqje e mirë duhet sjell, dhe unë përpiqem shumë që të jetë kjo. Them që Shirley ka shumë nga këto të gjitha. Unë sigurisht ju ftoj të gjithëve tashmë të nxitoni për ditën e hënë. Gjithashtu për të gjithë ata që kanë parë Shirley, gjej rastin për t'i ftuar, për të shkuar, për të parë të madhen Ylka Kamujo gjithashtu, tek oa të ditë bukura në Regina Erben Kumbarës, si që ta edhe kolegu juaj, sepse edhe aty do të keni një shfaqje vërtet shumë të veçantë. Besoj që asnjëra nga shfaqjet në fund nuk jep një mesazh, por një ftesë të madhe për ata që duan të emocionohen edhe të ndryshojnë disa gjëra në atë rutinën e përditshme. Kjo që sapo bëhet është shumë e bukur që përveç shfaqjes suaj promovoni edhe të tjera që i vlerësoni për punën që bëjnë. Ne e vlerësojmë shumë këtë bisedë që patëm këtë mëngjes. Urojmë që bisedat e tjera t'i kemi për suksese dhe për shfaqje shumë të bukura që vini ju gjithmonë në skenë. Faleminderit. Faleminderit ju për kohën, edhe jeni të mirëpritur për ta parë Shirlin. Faleminderit. Shumë faleminderit.